Përshëndetje gjithëve të nderuar shikues, nisim së bashku transmetimin e drejtë për drejtë. Shkojmë live në këto momente në Partinë Demokratike për ndjekur deklaratën e Zotit Meta pas përfundimit të takimit me Zotin Berisha. Bashkëpunuar edhe më shumë, edhe me të gjitha zhvillimet e reja dhe me fillimin e sezonit të arshëm parlamentar. Parashikojmë protestat Zotit Meta? Kur do të nisë? Sepse Zotit Berisha ka thënë do të diskutojnë dhe me aleatët për çështje nisën së protestat. Ju e dini që ne gjithmonë kemi qenë edhe jemi për mbështetjen e protestave, jo vetëm të iniciuara nga Partia Demokratike, Partia Opozitare, po edhe nga qytetarët, edhe padyshim që edhe rruga e protestave është një rrugë domosdoshme, ku e gjithë shoqëria do të shprehë edhe ndjeshmërinë e saj për të situatë kaq dramatike të korrupsionit edhe të kapjes së shtetit. Do të meta folët në parime apo morët disa vendime se konkrete se çfarë do të ndodhë apo thjesht do ketë protesta, këtë e keni thonë vazhdimisht. A morët një vendim se kur dhe si cili do jetë formati i protestave? Vendimi ynë është pasi diskutim për shkallëzimi i luftës kundër korrupsionit. Që do të thotë vazhdimi pa ndërprerje i angazhimit ton për të denoncuar aferën e tmerrshme të djegësave që ka vajtur tashmë mbi 700 milion euro edhe që vazhdonë çdo ditë dhe vendosjen e përgjegjësve kryesorë të kësaj afere për para drejtësisë edhe në raport me qytetarin shqiptar. A ju ka informuar Petrit Vasili për shkruarjen e tij në SPAK dhe a jeni ju i shqetësuar për një thirrje të mundshme dhe a jeni thirrur në SPAK kohët e fundit? Asnjëherë nuk do të ketë asnjë lloj shqetësimi në raportet e Ilirmetës me drejtësinë, përkundrazi, shqetësimi i të gjithë besoj që është që afera e senatorëve. Nuk jeni shqetësuar për hetimin, për lobimin në Shtetet Bashkuara të Amerikës për shembull? Problemi dhe shqetësimi kryesor është që paratë e qytetarëve ligjen lum nga korrupsioni i cili ka si garant kryesor edhe kreun e aferës së ditëve që është vetë kryeministri, sepse edhe zoti Ahmetaj tashmë i aratisur, numri 2 i qeverisë, i të qartë se për këtë aferë e një kisha të pasë, e kisha të fëqi, të cilën të gjithë e dinë se kush e ka. E ka i që garanton vazhdimin e aferës. Kështu që në mos kini asnjë shqetësim përveç shqetësimit që të mbrohen paratë e qytetarëve shqiptar, taksat e qytetarëve shqiptar. A prisni që një zhvillimat politike Lulzim Basha rikthehet të shtunën në kryet Partisë Demokratike? Keni një komentar? Besoj se ishte një takim shumë i frytshëm me liderin e Partisë Demokratike, edhe njëkohësisht uroj dhe besoj që të gjithë demokratët, të gjithë opozitarët të jenë atje ku duhet në binë e parë të ballafaqimit me këtë regjim, i cili investim më të madh që ka bërë, përveç djegësa, kjo është edhe më i madh, është korruptimi i drejtuesve apo i profesorëve të përcaktuar të opozitës. Hetimin e tij do ta largojë Edi Ramën. Mendoni se do e largojë Lulzim Basha? Faleminderit.